për të mësuar më shumë lidhur me këtë padi e priste apo jo, debatet dhe polemikat e shumta, e vërteta e fakteve të publikuara në këtë libër kaq shumë të debatuar. Zoti Fevziu, më mbroma dhe faleminderit që më ndihmuat të ftesë. Faleminderit ju për ftesën. Tashmë edhe një padi, një kallëzim penal në prokurori nga ana e të vesë dhe djalit të ish diktatorit Enver Hoxha. Kur u informuat për këtë padi? Dje nga shtypi. Thjesht nga shtypi. Keni ide për objektin e padis, saktësisht se për çfarë? Lexova atë që thoshte shtypi sot, besoj që bëhet fjalë për të njëjtën padi që është paralajmëruar edhe në komentet e disa kohëve më parë, madje në një farë mënyrë po prisja që familja Hoxha mendova që ndoshta ata utëroqen, bërë shumë mirë që nuk utëroqen dhe vazhduan të shkojnë për të shkojnë më tej kësaj çështje. Ajo që lexova sot bëhet fjalë për një nxjerrje sekretit familjar që mu duk në gjykimin tim pak komike, për arsye se disa kohë më parë kishte një deklaratë në cilën thoshin që gazetari nuk ka prekur kur, as ka pasur as një shans t'i shoh ditaret e Enver Hoxhës, nuk ka pasur shans t'i shfletoj kur, ndoshta nisur nga fakti që këto ditare disponon familja, por ndoshta ata nuk e kanë ditur që një kopje këtyre ditareve ndodhej në arkivin qendror shtetit ose të paktën nuk kanë pasur këtë dieni. Dhe ky reagim ka nisur më njëherë mbasi un botova informacionin mbi librin që pritej dilte. Reagimi i parë që ky nuk ka mundësi të ketë këto dokumenta, kam përshtypjen dhe zonja Hoxha, sepse të tjerët nuk është se kanë ditur në gjë, flas për zonjën Hoxha të madhen, pra bashkëshort të vene Enver Hoxhës, nuk kanë qenë në dieni që këto dokumenta kishin mbetur në një pjesë të arkivit të Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, që ishte zëri i caktuar Enver Hoxhës dhe ishin transferuar që për vitin 1991 në arkivin qendror të shtetit. Bëhet fjalë për disa dokumenta të cilat u befasuan nga publikimi i tyre. Në fakt, disa janë publikuar edhe më parë, por nuk kanë kaluar pa vëmendje. Pra, janë shokuar nga ekzistenca e tyre në një formë të tillë apo nga publikimi? Pra, jo, sa mund të qenë në dieni familja për mënyrën se si janë seleksionuar dhe çfarë ka ndodhur me ato pas 91-shit? Unë nuk e di se sa ka qenë dieni familja, besoj që familja ka një kopje unë, mendoj që ka një kopje të tyre, nëse s'ka mund të shkojë të marrë një kopje në arkivin qendror të shtetit kundrejt një kërkese, pra bëhet një kërkesë. Dhe në arkivin qendror të shtetit, ata të fotokopiojnë. Ky është për shembull një pjesë e ditarit, ka dhënë dokumentesh. Ky është një ditar i Enver Hoxhës. Muam ka interesuar sepse është një ditar për rreth 7000 faqesh, pak a shumë janë 3 modele ditaresh. Ky është një kopje i ditarit të vitit 1981. Unë jam interesuar për periudhën. Nuk është dorë shkrim, se shoh është i... Në vitin 1981 Enver Hoxha nuk shkruante shumë rrallë, ai fliste dhe ato zbardheshin dhe mbaheshin shënim. Siç e shihni, ka shënimin arkivi qendror i shtetit, faqen, dosjen dhe gjithçka tjetër dhe vitin diku më tutje madje mund ta shihni më të shkruar se që është faqja e parë, që thot arkivi qendror i shtetit, dosja 10 AP viti 1981, 19 flet, sepse kaq flet kam kërkuar unë për gushtin deri në dhjetor të vitit 1981 mbasi kontrollova ato, do të thënë mbasi kontrolluam ato materiale. Ka kontrolluar një prej asistenteve që lidheshin me situatën në rrëzimin e Mehmet Çeut. Që do thotë është një ditar i mirë fillt i Enver Hoxhës, zakonisht dokumentat e tij kanë figuruar në dy mënyra. Një mënyrë është ky dokument që është dokument i viteve të luftës, këtu është në kopjen e zmadhuar, ekziston një kopje originale në bllokun e tij, që është dokument i famshëm për torturimin dhe vrasjen e Zejfundos. Kanë ekzistuar në këtë mënyrë, siç është dokumenti pra si shihim janë gjitha kopje, fotokopje, sepse arkivi qendror i shtetit nuk mund t'i jap kopjet. Tjera që janë, këto janë pyetjet që Enver Hoxha shkruante me dorën e tij në vitin 1982 për hetusin e Fiqerete Sheut. Pra këto ishin pyetjet që hetusit duhet pyesnin zonjën Fiqerete Sheu, ka shumë gjëra që lidhe kishte lidhjet me sovjetikët, kur u bë agenti në KVD-s, thotë që dokumenta sekrete i dha Berjas, në detaj, po pune këto në arkiv të shtetit kanë qenë në vitin 91, zoti Fevziu, po flasim për kujtat, kopjet e... Nuk e di që mund këtë qenë mund këtë qenë dhe më përpara. Ndërkohë që ky është një ditar në cilën, për shembull, unë jam interesuar po i marr një datë, është data 12 shtator 1981, biseda parë është bërë në datën 11 shtator, por për momentin ndodhet në dokumentarin që po punohet në televizionin Klan, thotë bisedë me Mehmetin për problemin e koklavitur të djalit të tij Skënderit. Bëhet fjalë për fejesën e djalit. Në klapa thotë biseda në dorëshkrim ndodhet në kasafortën time në shtëpi. Që do thotë që kjo bisedë midis Enver Hoxhës dhe Mehmet Çeut, midis njeriut numër 1 të regjimit dhe kryeministrit të vendit, njeriut numër 2 të regjimit, është bërë në nuk e di se ku, nuk thot ku, thot vetëm bisedë me Mehmetin, mund të jetë bërë në zyrë, mund të jetë bërë në shtëpi, mund të jetë bërë në studion e Enver Hoxhës, është regjistruar e gjitha, është zbardhur, siç e quajmë ne, pra është kthyer në letër dhe letra gjendet në arkivën në kopje e saj, gjendet në kasafortën e Enver Hoxhës.
Këto nuk gjenden arkiv, ose ndoshta mund të jenë dhe nuk janë gjetur akoma. Pak ndërshkrimi jo njerë. Jo, as ndërshkrimi, as fotokopje e bisedës. As fotokopje e bisedës. Gjendet vetëm arkivi cili thot, eci më tutje një datë tjetër, data 13 shtator, e nesmëre, bised me Mehmetin dhe Fiqeretin për çështjen e djalit, asistonte edhe në xhmia. Kjo është bërë me një kuadrat nga vetë zonja Hoxha në momentin që dispononte ditarin, prapë në klapa thot, ndërshkrimi bisedës është në kasafortën time. Sërish gjendet ditari, nuk gjendet se çfarë ka folur Enver Hoxha me Meçeun, gjë që ky bashkëbisedim që me gjas është pronësi e zonjës Hoxha, mund t'i thejë i dritë se çka ndodhur realisht me kryeministrin, sepse nëse do të botohet dhe nëse Enver Hoxha ka pasur një bisedë principiale si ajo që pretendon, natyrisht që ky mund të botohet, pra me mentalitetin e kohës, në sot nuk jemi dakord. Kjo është një gjë tjetër, është por në datën 12 shtator, mbas bisedës me Mehmetin, kur thot, thirra sekretarit të Komitetit Qendror, shokët Ramiz, Hekuran dhe Simon për të bërë të ditur gabimin e madh politik të shokut Mehmet, fejesën e djalit tij etj. Dhe thot, ndër tjera, thirra Kadriun dhe e pyeta se ç'dinte për veprimin e Mehmetit. Më tha se e kishte mësuar dhe shtoi se kishte për të treguar shumë gjëra edhe për djalin tjetër të Mehmetit, Bashkimin, i cili bashkë me gruan e tij nuk është në, bëhet fjalë për gruan e Bashkimit, nuk është në rregull. Njerëzit më thaj flasin keq për ta dhe kur Mehmeti ishte ndajtur matat i shkoja. Pra bëhen fjalë për një bisedë, të cilat bisedat jo nuk disponohet. Jo, bisedat nuk disponohen. Jo, bisedat jo. Flasim që ky është ditari, urdhëroi edhe një gjë tjetër, është data 24 shtator, ditari i Enver Hoxhës, bisedova me Mehmetin mbi disa qëndrime jo të mira në publik të djalit të tij Bashkimit dhe të shoqes Marietës. Erdhi mi raportoi këto të dhëna ministri i Brendshëm Feçor Shehu. Mehmeti sigurisht u trondit dhe po i ndodhin gjëra të rënda në familje dhe më tha se do të marr masa. Pra ky është një ditar i Enver Hoxhës, urdhëroi një tjetër, thirra djalin e Mehmetit Vladimirin dhe i thash se banimi me familjen e vet në një apartament më vete është normal dhe këtu nuk ka asnjë gabim, por duke parë sensibilitetin. Është normale të publikohen këto zoti Pepezi? Patyshim. Keni parë ndonjë ditar në një lideri politik që nuk publikohet? Për shembull, më thon zonja Hoxha që nuk bëhet fjalë thjesht për ditarët zyrtar të aktivitetit politik shoqëror, por bëhet fjalë për ditar personal të familjes. Se personali intim... duket ky intim është që ka, erdhi Kadriu dhe mburi dieni për bisedën që kishte bërë me Mehmetin? Jo, këtu nuk ka. Kush intimitet ka me Kadriun apo me Mehmetin Enver Hoxha? Ku është shifni intimitetin këtë çështje të futura? Po, unë nuk kam thënë as që Enver Hoxha fle, as nga e majta, as nga e djathta e krevatit, as që shëtit me papuçe apo me skufje në kokë. Unë kam thënë që dhe në gjitha gjërat kam cituar gjëra urdhëro. I thash Ramizit se diksioni plot emfaz e pompoziteti speakerve në radio dhe në televizion si Merinin e Pionerët është bëri padurushëm. Mos t'i mësojmë njerëzit të flasin me fraza bombastike. Çështja intime është kjo? Tjetër. Ndërkohë, po. Domethënë, është një seri gjërash aty ku ditari mungon, aty ku ditari ka 3 ditë që mungojnë në periudhën gusht-shtator, ka një shënim të tillë firmosur nga zonja Nexhmi Hoxha, në cilat thotë këto shënime janë kopje shënimeve të mia për ditarin tim, i vura në ditarin e Enverit sepse i mungojnë. Kjo është çështje familjare që nuk ka asnjë lloj interesi dhe nuk mund publikojë gjë, sepse pjesa personale e një lideri politik del njësoj në dritën e publikut, por nuk është ndonjë gjë që ka në interes të madh politik. Po kështu pastaj ka se ditari shumë i gjerë dhe ka shumë detaj, ka detaje, do të thënë ditari ndahet në tre pjesë aq sa un jam informuar që lidhen pjesë të cilat lidhen me informacionin po e quaj pak më familjar, isha këtu, shkuam atje, çështje që i lidhen ditarit politik të politikës jashtme dhe çështje që i lidhen me ditarin politik të raporteve brenda udhëheqjes lartë komuniste. Nuk është se ditari ka ndonjë gjë shumë bombastike, një pjesë unë kam botuar sidomos shënimet e Enver Hoxhës për Haxhi Leshin dhe Myslim Pezën, ku ai ngrej një sërpik pyetjes dhe flet me një gjuhë të ndryshme nga gjuha që konsumonte në publik për këta persona. Kështu që çështja ditari është i tillë, janë të gjitha kopje që merren, urdhëro, shkruan kopi, merren në arkivin qendror shtetit kundrejt pagesës së një tarife që është tarifë. Janë disponueshme për të gjithë, janë të detyrueshme të jenë të disponueshme. Çdo tentativë e arkivit të shtetit për të fshehur materialet e tij përbën krim. Ndërkohë, nusja e madhe e zotit Hoxha, zonja Teuta, është shprehur se publikimi i të dhënave personale dhe vetjake. Cila është dhëna personale? Që ajo më tonë. Para njëherë shikoj, që të thjesht duhet. Do të kërkonte 50 apo 150 vjet. Para njëherë nuk ka asnjë dhënë personale private për liderët politik. Që të jemi të fare të fshirë këtu, një person publik me një peshë të tillë publikohet gjithçka i bëhet e ditur publikut, jeta ti është në lup të gjithçka. Ka një farë kohe ngrirje inkubacioni në arkivat që nuk publikohen, por që nga momenti që këto janë në arkivin e hapur, ato janë gjithatë të disponueshme. Nga ana tjetër,
dhe në qofë se do të ishin të mbyllura, gazetarët në qofë se I disponojnë dhe arrin të gjejnë ato, I publikojnë në gjitha rastet. Publikojnë dokumenta sekrete ushtarake, ju I dini dosje Pentagonet tjera, jo dokumenta që lidhen me një lider politik ka vdekur 25 vjetë për para. Po nini që egziston dhe që mbron, le themi, të drejtën e privacy-së Ka një ligj për arkivin, që të më thënë kjo, ka një ligj për arkivat e shtetit. Publikimi nga personat pa autorizuar për të bërë një gjë të tillë I të dhënave. Në këtë rast siç më thon, po marr gjithmonë argumentet e familjes Hoxha për të kuptuar më tej. Ideja është nuk jeni person I autorizuar, sipas tyre kush do autorizuar të dhëna personale. Po s'ka më dhëna personale, janë dokumentat e arkivit qendror shtetit. Të gjitha zoti Fevziu. Po ja po shikoni AQSH. Por po të kisha dokumenta të tjera do t'i publikoja të gjitha po të kisha, por nuk kam pasur. Thot arkivi qendror I shtetit, çdo dokument që është në arkiv riprodhohet, publikohet, shpërndahet, rishtypet në gjitha versionet normale të vazhdimit të në arkiv personal. Po dhe po të kisha një dokument tjetër ose një dëshmi tjetër, po marr një gjë tjetër. Nëse dikush vjen dhe më rrëfen, një dëshmitar okular vjen dhe më rrëfen një moment intim personal të diktatorit apo të një personi tjetër. Ti si gazetar e publikon apo nuk e publikon? Do të marrësh leje familjes sepse dikush ka dhënë dëshmi për një çështje personale? Keni pa në njërë shtypin shqiptar që mos... Ligi prandaj është, vepron edhe pasi akti është kryer. Nuk ka asë në ligj që të pengoj publikimin e dokumentave zyrtare që gjenden në arkiv. Të një për I këthejmë që është tjetër dhe që lidhet me këta. Dhe prandaj thash dhe njerë. Qudia me madhe është befasimi I kalimit nga I qështin tjetërën. 2 muaj e gjusë, 3 muaj më parë, më thanë që nuk ka asë një mundësi që të ketë asë një nga ditarit, asë një dokumentat. Sot, del një version tjetër dhe thuet që pse I nxjerr dhe ka nxjerrje të sekretit familjar. Para unë si e marrë në familje në orë, nuk ka pëlqyer të merem. Natyrisht që një libër për diktatorin dhe jetën e ti personale mund të jetë një libër shumë interesant, të tillë ka modele me dhjetra, ka me dhjetra libra me që duam të jemi këtu për shembull, mund të citojmë unë të paktën 5-6, që janë për marrëdhëniet e Stalinit me të bijën e ti, Stalinit me dy djemt e ti, që janë libra shumë të thelluar, që kanë hyrë deri në gjëra shumë intime të jetës Stalinit, ndysh përmes një hetimi normal gazetaresk. Libra të tillë njihen, ka libra të tërë mbi jetën private të John Kennedy, madje edhe mbi jetën seksuale të John Kennedy, afera të gjëra dhe vijojnë dalin për ditë libra të tillë. Këto janë libra fare normal që publikohen në çdo vend botës, por unë nuk kam zgjedhur të bëj këtë dhe nuk kam pasur kaq shumë materiale. Më thënë drejtë, po të kisha mund të kisha përfshirë. Disi unë kam zgjedhur një linjë tjetër që është linja e dominimit të pushtetit brenda partisë. Komuniste shqiptare dhe pas partisë. Po, e keni shpjeguar këndvështrimin tuaj në lidhje. Dhe unë kam ndjekur këtë këndvështrim dhe në këtë këndvështrim të gjitha materialet që janë publikuar kanë qenë të gjitha në favor të këtij këndvështrimi, pra të këndvështrimit të raporteve të brendshme politike të Partisë Komuniste dhe jo të raporteve intime. A do ishte interesant një libër për jetën intime të Verhoxhës? Besoj që mund të ishte interesant, megjithëse dyshoj se do ketë materiale interesante në këtë. A është ruajtur nga familja në këtë rast? Po familja po, dhe familja ka publikuar disa libra. Madje kanë paralajmëruar dhe zonja Hoxha që do të botojë një libër tjetër. Ka publikuar me sa di unë disa libra tillë, djali I tij I madh ka publikuar një libër babai im Enver Hoxha, por nga një kënd vështrimin tim. Familjar zonja Hoxha ka botuar një libër me 2 volume. Dhe do të botojë. Jeta ime me Enverin. Po në qëfëse ka gjithë tjetër për të thënë, mund të arithot. Dhe në emër të vërtetës, historisë, naturisht, është më mirë që dalin libra tjilë, për parë të rëdhën e këmë dëshime. Por unë kam gjindjen që Enveroxha versionën e ti e ka lënë vetë, nuk ka nevoj që të lijen libra shumë për të, sepse ai ka një korpus solid për 13 libra me kujtime, që janë kryesisht libra me kujtime, që është versionin Enveroxhës, ku ai ka prekur me lupë që nga fëmiria, rinia dhe angazhimi I tij politik me bloqe, që do të thotë libri Vitet e Fëmirisë, Vitet e Rinisë, Themelimi I Partisë Komuniste, kur, domethënë, kur lindi partia, titistët, rushovianët, shënime për Kinën, kur hidheshin themelet e Shqipërisë së re, pra ai e ka ndërtuar korpusin dhe versionin e tij. Sipas variantit të tij. Po padyshim. Të gjitha të tjerat janë një përforcim I variantit të tij, nëse vin nga krau Enver Hoxhës, ajo që ka munguar deri më sot ka qenë ballafaqimi I këtyre argumentave të Enver Hoxhës me argumenta të tjerë të po I quaj të arkivore, të kundështarëve të tij të gjithë që fati mat në një farë mënyrë që Enver Hoxha ose drejtuesit komunist nuk I kishin eliminuar këto dokumenta arkivore, shpesh herën janë befasuar, kanë pasur disa diskutime. Akuza e familjes Hoxha për zhdukjen nga arkivi të dokumentave të tilla të ngjashme që erdhi që në kryetherës, me një pas votimit librit tuaj. Nëse janë zhdukur dokumenta nga arkivi, kjo është një fatkeqësi shumë e madhe, sepse këto dokumenta do I hidhin dritë akoma më shumë për Enver Hoxha. Nuk po flas për këto dokumenta që kemi. A mund të ketë dokumenta të tjera? Unë ju citova dy gjëra, ju citova të paktën dy ekzistencën e dy materialeve që mund të hedhin dritë me një prej mistereve më të mëdha të historisë të regjimit komunist, eliminimit me Meçellit. Biseda me dërshkrim ndodhet në kasafortën time në shtëpi.
Kjo që nga koma, këtu thotë në shtëpi, tjetra thotë në kasafortin time personale. Pra, ndodhet në kasafortin e shtëpisë. A është ky dokument? Ky dokument mund t'i thë dritë shumë mbi një moment misterios të historisë shtetit shqiptar, që është vrasja me Meçeu. Unë nuk e di, domethënë ne nuk e kemi gjetur në arkiv këtë material, mund të qëllojë që të jetë në arkiv dhe të mos jetë skeduar akoma, kupton se ti kërkon skedarin, ti nuk hyn dot në arkiv. Arkivi nuk merr kurrë. Fondit... Se duhet ta kuptoj dikush, ti nuk futesh tek dokumentat kur skedon bas fond, domethënë shem bas fond. Ka shumë mundësi që të jetë ky dorëshkrim, ka shumë mundësi që mos jetë jetë nga kasaforta, ta ketë marrë familje, ose të hytë e ka të materiale. Ose, mos të arrejnë që ka dhe një fazë seleksionimi dhe censurimi për të mbritur të derjet? Jo, nuk besoj se ka, për këtë 25 vjetë është që është e arkiva. 25 vjetë. I keni dhe një arsye, ose jeni rekut kupton një arsye në për te i veprimit... 25 vjetë për dokumente janë shumë të klasifikuar e sekretë, se sot së përbëjnë një sekret, regjimi komunistë është rrëzuar, nuk përbëjnë sekret shtetëror në kuptimin se ti po nxjerr një agent shtetëror ose një protagonistët janë ende gjallë. Po protagonistët mund të jenë, por kjo nuk përbën, nuk kanë. Pavarësisht kësaj, i keni dhënë dot një arsye ose keni përpjekur kuptoni çfarë shihet pas këtij vendimi të familjes Hoxha për të bërë këtë kallëzim penal? Do të ketë një verifikim nga prokuroria dhe më pas do të shikohet nëse ka. Jo, prokuroria në gjykimin tim sot i ka thënë shtypit që nuk përbën shumë material për të hapur një çështje penale. Por unë do doja që prokuroria ta regjistrojë çështjen penale dhe ta mbajë këtë çështje ti thrasë protagonistët. Do bëj mirë të trazoj një Hoxha dhe të kërkoj dokumenta të tjerë të rëndësishëm për historinë e vendit që ajo i disponon, të cilat nuk mund të jenë kopje. Zonja Liliana Hoxha në këtë studio më ka pohuar që ka. Ka dokumenta të tjera. Unë kam një filmim. Ka që ka familja Madi akuzonte se familja Hoxha. Unë kam një filmim, fond i Komitetit Qendror të fondi i arkivit të Komitetit Qendror, në cilin zonja Hoxha shfaqet duke hapur kasafortën personale të Enver Hoxhës. Me gjithë ditaret e tij, bashkë me sekretarin e zotit Hoxha, zotin Haxhi Kroj, dhe duke i seleksionuar këto, se ku i ka çuar, mund të ketë çuar në arkiv, mund të ketë mbajtur në shtëpi për kujtim, mund të ketë mbajtur, por ka një kategori dokumentash, të cilat duhet të dorëzohen shtetit shqiptar, sepse nuk janë dokumenta personale, janë dokumenta të kreut shtetit. Pra mbajnë peshën e një drejtuesi politik. Unë dyshoj që ajo mund të dorëzoj dokumenta kompromentuese. Besoj që një pjesë e madhe e këtyre dokumentave mund të jenë zhdukur. Shpresoj që disa të tjera mund të jenë në arkiv dhe nuk është rënë ende në gjurmët, e tyre. Ne jemi duke kërkuar sot për shembull aktin e pavarësisë Shqipërisë dhe nuk gjendet, ka ende një pikë pyetje që ndoshta diku në arkiv, mund të jetë megjithëse arkivi është i bindur që nuk gjendet aty, arkivi gjithsesi është një thesar i madh, edhe sot në botë ti dëgjon që nëpër arkiva gjenden dokumenta pa që nuk kanë merituar vëmendjen e madhe, për shembull ky dokument për vrasjen e Llazar Fundos ndodhet i publikuar që për vitin 94 në Muzeun Historik Kombëtar. Nuk kishte bërë zhurmën që bërin në momentin e publikimit një libër caktuar. Kështu që ka dokumenta që kanë qenë jashtë. Konteksti bën edhe më të rëndësishme. I bën edhe më të rëndësishme jashtë vëmendjes, sepse ka bërë këtë familja Hoxha, nuk e di, kjo është çështje e takon familjes Hoxha, natyrisht këtu ka dhe një reagim pasionant, ndoshta që ka ardhur pas publikimit të librit që me gjas atyre nuk ju ka pëlqyer ose ju është dukur ndryshe nga stereotipi i Enver Hoxhës, që ata kanë tentuar që kanë tentuar të krijojnë. Në këtë kaos se si për kanë reaguar, reagimi është i tillë, kaotik, njëherë me shkrimi, njëherë duke thënë si ka, pastaj duke thënë i ka dhe për natyrë sekretet familjare. Kjo është një çështje që unë gjykoj që shoqëria më mirë se sa ta mbylli, pra si në këtë rast prokuroria kërkon të mos ta nisë çështjen penale, do ishte mirë ta hapte, ti thriste personazhet, ti pyeste, të tentonte, nëse dokumenta të tjerë gjenden në disponim apo jo. Ndoshta bën mirë të bëj një ballavaqim të skedarëve, se skedarët ekzistonin aty të arkivit Komitetit Qendror me materialet që janë, ti kërkoj zonjës Hoxha të dhënat për disa materiale të tjera që mund të jenë. Po këto janë çështje që i takojnë gjithsesi prokuroria, ndoshta ka dhe shumë punë tjera që të merret me këto. Por në këtë rast unë ky është problemi im personal. Do t'i kërkoja që ti të tentonte të zbarte sa më shumë. Thash, unë vjoj ende të pyes, a ka dieni zonja Hoxha për të paktën këtë material që ne kemi në disponim këtu, i cili i vetmi atë dëshmi rezulton të jetë në kasafortën personale të Enver Hoxhës, për të kuptuar më mirë se çfarë ndodhi midis numrit 1 dhe numrit 2 të regjimit, pavarësisht se bëhet fjalë për dy kriminalë në një vendushtrim apo tjetër, bëhet fjalë për dy drejtues të lartë të shtetit shqiptar. Nga ana tjetër, për të mos egzageruar më shumë këtë çështje, do doja të thoja që është dhe një apel që vlen për te zonjën Hoxha, vlen te gjithë ata njerëz që kanë pasur një angazhim në regjimin komunist, të cilët e kanë kuptuar që ky regjim tani mori fund, përgjegjësia e tyre nuk është më as përgjegjësi penale, bëhet fjalë për një përgjegjësi morale, të rrëfejnë ato momente
të rëndësishme që mund të kenë luajtur rol si protagonist ose qoftë si thjesht si dëshmitar, për të arritur të sigurohen disa dëshmi të asaj kohe, se të paktën për të thjeshtëzuar ose për të ulur disi pak, për të reduktuar pak dhimbjen e shumë familjarëve, të cilët minimalisht mund të gjejnë trupat ose eshtrat e të afërmve tyre që nuk gjenden dot. Para dy ditësh isha duke organizuar një emision për bombën në ambasadën sovjetike, ku 22 veta u pushkatuan pa gjyq. Dokumentat e gjyqit u shtypën shpejt e shpejt nesmen, po një grua, një shoqe klase e Enver Hoxhës, e quajtur Sabiha Kasimati, e cilën nuk e kapën plumbat dhe e masakruan me kondakët e pushkëve dhe ulërimat e saj gruaje, që bërtiste që kanë bërë, që po mbëni, bën që një bari që ndodhej aty pranë dhe një burr të kthehej dhe të identifikonte vendin se ku eksakt po pushkatoheshin këta persona. Më pas ai ka dëshmuar në vitin 1993 dhe 94 para familjarëve dhe para prokurorisë shqiptare dhe me bazë në indicieve të tij u gjet vendi se ku ishin varrosur ose kanë parë një dëshmi të një shoferi të Ministrisë Brendshme I cili kishte tentuar maksimalisht ndihmonte familjen e Liri Gegës dhe Dalindreut për të gjetur eshtrat e babait dhe nënës tyre për familjen në bazë dëshmisë që dinte por arsyesë se nuk u gjetën asnjëherë ose eshtrat e tretë pushkatuarve të tjerë për të cilët zoti Lubonjë, një nga miqtë e mi ka qenë interesuar sepse u dënua së bashku me ta. Me prova fallco që janë Fadil Kokomani, Vangel Lezhë dhe Xhelal Koprëncka, eshtrat e cilëve po ashtu nuk gjenden ende, do ishte shumë dinjitoze. Tash tip nuk ka më vlerë se pse u vran, kuptohet se pse u vran, pse u pushkatuan, pse humbën jetën këta njerëz. E di se është shumë cinike ta thuash këtë për njerëzit që kanë humbur të afërmit. Unë dëgjova dëshminë e Gzim Peshkopis dhe po dridhesha në atë moment në emision, kur më tregoi se si ai ishte në klasën e 6, në natën e 20 shkurtit, kur i arrestuan, 51, kur i arrestuan tjadin, tha, isha, nuk kisha bërë detyrat, dhe bëra si kur flia, që kur të vinte babai, mos më pyeste për detyrat, ndoshta gjumi më zuri vërtetha, dëgjova klif më mbas mesnate, hapa sytë, pash dy policë, dhe babai që po e merrnin, dhe babai më tha, fli birë, tha se, do vi prapë. Dhe unë tha fjeta prapë, të nesme në pash si një ëndër, dhe kur nuk kam kuptuar, deri më sot, nëse ishte vërtet një ëndër, apo vërtet babai më tha fli, sepse unë nuk e pash më kur babain tim, ja pushkatuan, ishte një poet, ishte një nga shokët e ngushtë të Enver Hoxhës, që siç thotë Enver Hoxha në kujtimet e veta, i kisha dhënë shpeshher para borxh, e kisha ndihmuar që të punsoj diku në gjimnazin e Tiranës. Do të thënë nuk po flasim tani pse u vran këta njerëz, mi se thashë cinike. Po zbardhja e historisë që minimalisht t'ju thon, t'ju japin informacion ku gjenden eshtrat e këtyre njerëzve, sepse sikurse ka një varr Enver Hoxha, kanë drejtë dhe këta njerëz të kenë një gur tek varri i babait, nënës, gjyshit apo gjyshes. Çdo njeri mbi vetë. Qoftë normale për të çuar një tuflule në ditën e përvjetorit vdekjes tyre, edhe pse vdiqin pas një faji. Evgjeni, unë ju falenderoj që ishit në studio për të marrë edhe reagimin tuaj pas këtij informacioni publikuar nga media, me ecurinë e procesit dhe marrjen e informacionit nga prokuroria do di më shumë lidhur me këtë çështje. Ju falenderoj sinqerisht. Dhe vetë shikues me Blendi Fevziun, morëm këtë reagim pas informacionit për kallëzimin penal dorëzuar në prokurorinë e Tiranës nga edheja dhe djali ish diktatorit Enver Hoxha. Sigla më pas në studio me tjera informacione. ABC